Bashkia e Vlorës ka nisur gjatë kësaj të martë një fushat ndërgjegjësuese dhe sensibilizimi për të mbajtur pastër mjetisin. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha, shoqëruar nga drejtori i ndërmarrjes së shërbimeve publike Dorian Xhelili, si dhe nga një grup të rinj, kanë troketur në biznese të ndryshme të qytetit dhe përgjatë Bregdetit, ku kanë shpërndar flet palosi dhe u kanë kujtuar se të gjithë bashk mund t'ja dalim dhe t'japim kontributin ton për një qytet të pastër. Nga bizneset vjetre mos respektimi orarit të përcaktuar nga bashkia për depozitimin e mbetjeve në kontenjere nga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 24, dhe kjo ka bërë që kryebashkiaku Dredha të zbrez vetë në teren dhe pranë tyre për t'ju kërkuar mirëkuptimin. Sipas kryetarit të Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha, gjithçka bëhet për të patur një sezon turistik të suksesshëm, për të krijuar një ambient të pastër për qytetarët e Vlorës, por edhe për pushuesit dhe vizitorët, që këtë vit do të jenë të shumtë që do të vizitojnë dhe do të pushojnë në qytetin ton bregdetar, sipas kryebashkiakut. Përshëndetje gjithë komunitetit qytetit Vlorës, patjetër edhe komunitetit biznesit. Ne sot kemi dalë si një grup i bashkuar. Më vjen mirë që kemi edhe një grup të rinj të fakt që janë bashkuar kësaj iniciative informuese për gjithë bizneset, sidomos që ti bashkohen fushatës tonë të ndërgjegjësimit sa i përket edhe menaxhimit të mbetjeve në qytet. Kemi rënë dakord duke shpërndarë edhe një flet palosje të gjithë bizneseve. Ky është edhe një vendim që ka marrë bashkia për gjatë sezonit turistik, që është shumë i rëndësishëm, që mbetjet mbiten në një orar të caktuar, nga ora 10 në darkë deri në orën 12 në darkë, me qëllim që ne të jemi të orientuar dhe të bashkërenduar për të menaxhuar gjithë mbledhjen apo procesin e mbledhjes së mbetjeve. Shpresojmë që të gjithë na bashkohen, sepse duam një qytet më të pastër, duam që edhe komuniteti të jetojë në një ambient më të pastër, po ashtu shumë e rëndësishme gjithë ata që zgjedhin Vlorën për destinacion turistik të ndihen që janë në një ambient ashtu siç i takon Vlorës t'ia ofrojë atyre. Prandaj të gjithë bashk ju lutem shumë gjithë bizneseve të na bashkohen në këtë iniciativë, se vetëm kështu mund t'ia dalim në këtë sezon që presin shumë vizitorë. Faleminderit edhe po bëhet më e mira për qytetin tonë. Bizneset në qytet, por edhe përgjatë vijës bregdetare, do të duhet të depozitojnë mbetjet urbane që dalin nga aktiviteti i tyre nga ora 22 deri në orën 24 në kontenierët e përcaktuar nga Bashkia e Vlorës. Nëse nuk do të respektohet ky orar, ndaj bizneseve do të ketë gjoba, por Bashkia e Vlorës kërkon ti parapri masave ndëshkuese dhe ka nisur kështu një sensibilizim tek të gjithë bizneset për t'ju kujtuar kështu edhe orarin e depozitimit të mbetjeve urbane, duke shpërndar edhe flet palosje me mesazhet përkatëse për të mbajtur pastër mjedisin për një sezon turistik të zhvilluar.